Përpostë emocioneve ajo që ka vlerësojmë është përgatitja e madhe që ka bërë skuadra në këto 30 ditë. Djemë të kanë pasur një përkushtim të nivellit lartë në teren, edhe parë kjo në një këndvështrim tonin, besoj që nesër jemi dhe do të bëjmë një performancë shumë të mirë. Ajo që ka më lindë në drejtën time të themë është që djemë kanë punuar shumë mirë, si që thash, edhe jemi këtu për të bërë gjërat e duhura që në fund të gjithçkaje të vlerësojmë edhe të kemi qartësi në këtë 90 minutë të parë, sepse kundërshtarin e njohim, por duke pasur parasysh që ndeshja e parë është një fillim i mirë për të shkuar pasaj në ndeshja e dytë. Pa që e një kundërshtar, ke më masë të duhura për ta kaluar me sukses? Kemi punuar shumë në teren. Kundërshtari është i fortë, se thash, nuk dua të zbuloj më tepër, por ajo që ka kam parë të djemtë është përkushtimi i tyre dhe nisur nga ky fakt, besoj që çdo gjë do shkojë mirë në fushën e lojës. Tre miqësorë keni pasur të asaj periudhe, kanë mjaftuar për ta konsoliduar skuadrën? Kanë mjaftuar në pjesën që kemi pasur të bëjmë me njohjen e skuadrës, me elementet që ka skuadra sot. Edhe pse nga sezoni i kaluar është një skuadër që është 80% e re, 70% e re, por një skuadër tek e cila besojmë edhe element që janë afruar janë cilësor. Dhe përpos kësaj besoj që djemë do të bëjnë shumë mirë. Ekipi është drejt konsolidimit edhe duke parë edhe miqësorët në fazë grupetore në Mexhikore, na jep besimin se gjërat do të shkojnë mirë. E ka fiksuar me ndonjë informacionin e parë? Do të shkojmë edhe këtë përgatitjen e sotme dhe pastaj do të vendosim. Do t'i një vlaznje kujdesin fush apo do të tentojnë që të një përqinuar? Do të masim forcat dhe do t'i bëjmë gjërat të barabarta në lojë, do t'jemi të kujdesshëm të dyja fazat, si në fazën sulmuese ashtu edhe në atë mbrojtëse. Edhe besoj që ndajs dhe thashë edhe në fillim, ky 90 minutë është 90 minutë për të njohur edhe për të parë kundërshtarin më mirë, por edhe për të shprehur vlerat tona në fush pa diskutim. Se sigurt ndjeni në aspektin ofensiv, duke marrë parasysh që Vllaznia duket se ka nevojë për një lojtar organizator të paktën në mesfush. Mendoni që do ta keni pak të vështirë që të shkoni tek rasti? Po, të dy lojtarët apo edhe tre lojtarë që mendojmë që mund të luajnë në mezin e fushës, janë lojtarë shumë cilësorë. Ne i kemi dhënë besim lojtarëve dhe vazhdojmë të japim besim përpos moshës që ata kanë të re. Po kjo nuk është një element që të na bëjë mos kemi besim, po përkundrazi japim besim lojtarëve sepse ata përfaqësojnë një klub të madh si Vllaznia dhe nisur nga kjo besoj gjëra do t'i bëjnë mirë edhe pa asnjë presion në fushën e lojës. Të gjithë lojtarët që do të hedhin në fushë nesër kanë besimin jo vetëm timin, por edhe të klubit. Edhe duke qenë se janë të Vllaznia, besoj që do bëjnë mirë. Ndeshja e parë direkt një test shumë vështirë dhe shumë rëndësishëm për Vllaznin, siç është Kupa e Europës. Ndeshja e parë e juaj për Vllaznin, një skuadër relativisht e re, bën kjo të keni më tepër presion, ju duket ndeshja e durë për t'u provuar se çfarë do të presin në vazhdim Vllaznin në këtë sezon? Jo, presion. Niveli si lojtar i kam kaluar këto lloj etapash, por tashmë si teknik besoj që të gjithë kundërshtarët janë të njëjtë, por duke qenë se kjo ndeshje ka një vlerë tjetër, ka një rëndësi tjetër, është edhe një vlerë e shtuar, sepse duke kaluar këtë skuadër, besoj çdo gjë përmirësohet edhe në nivel klubit, në nivel financash, edhe gjitha. Pritshmëria është e madhe, si nga ne, si nga drejtuesit, besoj edhe nga tifozët e Vllaznisë, por nisur nga kjo, besoj që sot këtu nuk përfaqësojmë vetën tonë edhe tifozët e Vllaznisë, përfaqësojmë edhe gjithë Shqipërinë dhe besoj që nesër të bëjmë një paraqitje sa më të denjë për të gjithë bashkë. Është kjo Vllaznia e plotë dhe Vllaznia që do të jetë sezoni i shkurtër e ardhshëm apo do të jetë do të ketë disa proporcione apo do të ishte shëshë. Po duke qenë sa se Vllaznia po fituar kompeticionin që nga kjo ndeshje e parë. Gjithmonë ne si teknik kemi
preferenca dhe dëshirë që të kemi prurje sa më shumë. Po duke qenë që vera është përpara dhe deri në 31 gusht kur është dita e fundit e marrë për përmirësuar edhe për plasuar skuadrën. Tashmë ju dini që ju sot jemi përballë dhe jemi me këta lojtarë që janë